Thënë të vitet e para, besoj ka qenë, Kosova ka qenë e fokusuar në konsolidimin e shtetit si subjektin ndërkombëtar. Dhe paralelisht ka pasur përpjekje sporadike dhe përqasje ndaj organizave ndërkombëtare. Sjell tu rastin e UNESCO-s për shembull në 2015, ku fatkeqësisht për pak vota Kosova nuk arriti që të bëhesh anëtare. Interpoli, Frankofonia, Berzhi, pra janë disa mekanizma ndërkombëtare që Kosova pavarësisht agjendës bilaterale për të rritur numrin e njohjeve, ka bërë edhe në aspektin e organizatave ndërkombëtare. Kjo ka ndodhur edhe me Këshillin e Evropës para një dekade rreth viteve 2011-2012, sidomos në 2012, kur Shqipëria për herë të parë merrte kryesinë e një organizate ndërkombëtare që ishte Këshilli i Evropës në periudhën maj-nëntor 2012, filluan disa tentativa për avancimin e antarësimit të Kosovës. Duke qenë se kishte ende skepticizëm, me gjithë përpjekjet e bëra nuk u mundësua antarësimi i saj në organizatë, por gjithsesi u arrit antarësimi i saj në dy mekanizma të rëndësishëm të Këshillit të Evropës, të cilat ishin Banka e Këshillit të Evropës dhe Komisioni i Venecias, respektivisht 2013 dhe 2014. Dhe pas kësaj u kërkua Kosovës që të justifikonte këtë antarësim me angazhime serioze në këto të dy organizma të Këshillit të Evropës, që më pas shqyrtoi mundësia e antarësimit. Sigurisht kishte skepticizëm nga mbrapa. Më duhet të thënë kjo. Kosova ka bërë një punë të shkëlqyer në këto dy mekanizma, po kjo nuk e solli avancimin. Vitet që pasuan, pastaj nuk kanë qenë shumë të lehta, si në arenën ndërkombëtare, por edhe për Këshillin e Evropës. Në 2014 ndodhi aneksimi i Krimes dhe nga Federata Ruse. Dhe kjo solli një krizë edhe një krizë në Këshillin e Evropës, pasi një nga dy organet kryesore statutore të kësaj organizate, që është Asambleja Parlamentare, vendosi në fillim 2015 të përjashtoj delegacionin rus nga Asambleja. Kjo solli më pas mos pagesën e kontributeve të Federatës Ruse dhe për 4 vjetë një shumë shumë e konsiderushme që është rreth 34 milion euro në 400 milion euro që janë gjithsej buxheti i organizatës, ta vinte në një pozicion organizatës që duhet fokusohej për të mirë menaxhuar dhe për të gjetur mundësi që të mbijetonte me këtë kontribut substancial që i mungonte. Pastaj pandemia dhe erdhen në këtë moment që vitet kalojnë. Ky është fatkeqësi që ecin shpejt, por me gjitha të është e rëndësishme që më në fund Kosova vendosi që të aplikoj për antarësimin në Këshillin e Evropës. Ambasador, dhe po, ndjes. Vitet që ka, desha të them që po, me gjitha të lipset që të ketë një strategji të qartë, dhe kjo i ka munguar më përpara, në vitin 2022, kjo strategji u ndërtua dhe Kosova filloi rrugën për antarësimin okay. Këtu dua ndalë ambasador. Tashmë, se kam data fikse. Tani Kosova ka paraqitur kërkesën e antarësimit datë 12 maj. Dhe u vendos në datë 24 prill të vitit kaluar që kërkoi që u kërkua Asamblesë Parlamentare Kshilit të Evropës opinioni për këtë antarësim. Tani çfarë ndodhi gjithë të vit? Pse u desh kaq shumë kohë? Dhe pse ndodhi që Komiteti i Ministrave, që janë pra ju ambasadorët, të vendosnin të merrnin shqyrtim këtë kërkesë në këtë moment? Pra pse u desh gjithë kjo kohë? E drejtë si pyetje. Antarësimi i Kosovës për pos faktit që është i rëndësishëm, parimor dhe sjell vetëm të mira, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë rajonin e më gjerë, për fat keq nuk është vetëm çështje numrash. Aktualisht janë 34 shtete që e njohin Kosovën dhe 12 që nuk e njohin. Kjo do të thotë se duhet të ngrihet, siç e thash, një kuadër i shëndosh argumentesh pse Kosova duhet të bëhet anëtare, ku më parimorja është dhe më e rëndësishmja është qasja që qytetarët e saj do kenë gjykatën evropiane të drejtat njerëzit, por edhe shumë mekanizma të tjera. Nga ana tjetër, lipsa që të argumentojnë në mënyrë shtërruese pse Kosova nuk përbën të asnjë problematik nëse realizohej antarësimi i saj. Kjo periudhë u shfrytëzua për të bindur vendet anëtare, qoftë njohëse apo mos njohëse, që cilat do të ishin arsyet e tyre dhe duhet të sqarohej. Gjatë kësaj periudhe, në këtë kontekst janë zhvilluar një sër takimesh që është kërkuar një opinion në zyrës ligjore të Këshillit të Evropës, që për hir të vërtetës ka pasur edhe dy opinione të tjera që janë bërë në kohën kur Kosova tentoi në 2012-2013 për të antarësuar dhe me sukses arritje antarësimin në dy në organizmat që përmenda më sipër, janë thirrur dhe kanë pasur shkëmbim mendimesh me Komisionin për Drejtat e Njeriut, me përfaqësues nga Bashkimi Evropian, dhe janë bërë shumë konsulta mes ambasadorëve këtu për të nxjerrë dhe për të argumentuar të gjitha arsyetimet kundra këtij aplikimi dhe
faktikisht kjo kërkon kohë që solli 11 muaj vonesë. Do duhej që të kalonte më një herë. Zakonisht sa janë afatet, le të themi normale. Kjo është problematike, sepse apo nuk se ka afate të përcaktuara. Rregullat procedurale të kësaj organizate nuk parashikojnë afate të sakta ose të mirë caktuara. Në momentin që një vend paraqet kërkesën, sigurisht që sekretaria e përgjithshme e kaloi brenda ditës te Komiteti i Ministrave, por byroja e Komitetit të Ministrave që përbëhet nga 3 ish-presidentë, presidenca aktuale dhe 2 të ardhshme, ata pastaj e kanë në dorën e tyre për të vendosur se kur kjo kërkesë mund të merret në shqyrtim. Dhe këtu duhet nxitur.